Që Shqipëria të kishte një vend ndërkombëtar, marrëdhënie, domethënë, lojat olimpike vinin në Shqipëri. Po pse disa e shohin si gazmore? Jo, nuk e shohin si gazmore, po fakti është se ishte si gazmore, si gazmore dhe aspekt qëndrueshme, pra kërkesën tuaj për të qenë, po nuk e ka zonjën e dytë, zotria është beqar akoma. Po jam beqar, po ashtu është vërtet. Zonja e parë, zonja e parë, po. Jo, po zonja e dytë, se të parën e merr vetë kryeministri. Ja, po sa ka kryeministri, zonja e parë. Ja, si ka e motra mund të jetë zonja e parë, apo jo, motra juaj. Si mbasa po, më quash, po. Sonida mund të jetë zonja e parë, në president. Po, fjala, po, pra sepse do bëjmë eksperiment me presidentin. Jo, jo, s'po bëjmë eksperiment, po po quhet edhe kryeministat kështu e kanë bërë eksperimentin. Po domethënë të vazhdojmë këtë linjë, domethënë. Kena për te mënyrën se si kanë reaguar, ti je shumë serioz në kandidaturën tënde për president. Në fakt po, sepse pavarësisht se kanë patur këto gjërat papafare, këto gjërat e tjera që kanë dalë në rrjetet sociale këto, ato kanë qenë thjesht për popularitet, thjesht për vizibilitet, thjesht për klikime, thjesht për të bërë një know-how, për dhënë idera, edhe idera të ndryshme. Mendoj që mund jeni sherin? Mendoj si? Që mund një zotin jeni sheri që është gjithashtu pa tjetër, duhet diçka më e re, duhet diçka më e re me një vizion më të madh. Po pse, pse nuk ju bind ju zotin jeni sheri? Po për shembull duhet të jesh edhe çik aktiv, duhet të jesh më energjik, më gjërat, më energjik, kupton? Për shembull kisha dëshirë të bëja edhe gjërat të tjera si gala party, para në vend të shpërndaj vetëm dokorata për shembull, një nga funksionet e presidentit për vetë. Ta kemi disko domethënë presidentin. Po jo, ta kemi disko, gala party për disa gjëra serioze. Ta bëjmë night club. Për shembull, zoti jeni sheri ka qenë deputet. Po, po. E keni parë? E kam parë, e keni parë. Zoti jeni sheri, gjithashtu ju keni shpallur kandidaturën ose keni shprehur dëshirën për të qenë president, nëse mund ta themi kështu se. E ka shprehur dhe brenda koalicionit. Dhe brenda koalicionit ka qenë. Brenda koalicionit është minoran. Pse mendoni që duhet jeni ju presidenti i ardhshëm? Unë në një emision televiziv në televizionin MCRN, zoti Ylli Rakipi, jam pyetur dhe kam thënë që mund të pranoj.